i shkollimit në shkollën e mesme, pra e shohim që ka një lloj hezitimi të nxënësve për të regjistruar sidomos në drejtime teknike. Atëherë po filloj pak po duam ndërlidh me çështjet që i cili më herët zëvendësministri. Përveç atyre rasteve që tha zëvendësministri që ka mungesë të kuadrove, ka edhe raste kur procedurat burokratike brenda vet universiteteve nuk i lejojnë mundësi kuadrove që të mbrojnë programet e universitetit. Çka nuk kupton kjo? Kjo nuk kupton që ka raste kur avancimet brenda universitetit nuk bëhen për shkak të nevojës së programeve, bëhen për shkak të nevojës së dekanëve sa i kanë mbrenda rrethit, pa dashur me përgjigjësu asnjë dek të fakulteteve apo universitet, në bazë monitorimit tim po flas që ka pas raste që ka pas kuadro, por thjesht nuk ju ka pështuat ndoshta dekanit ose fakultetit ku ai ka dhënë mësim edhe nuk është avancuar edhe programi ka rrezikuar mu akreditu. Do thonë kemi pas plot kështu raste që un i kam evidentu. Do thonë gjatë monitorimit në Agjencinë e Kosovës për akreditim. Un flasim me emra apo jo? Me shaf nuk i kisha, nuk i kisha fol, po dhe më thonë ka raste, është evidente ai rast, edhe sa i përket energetikës ka qenë vitin e kalum goxha diskutim në publik, po kjo ka ndodhur për shkak që vet fakulteti nuk i ka plotësuar mirë kërkesën që e ka bënë agjencinë për akreditim. Kjo ka ndodhur. E sa i përket asaj që thua në shkollën e mesme, për shka është interesimi më i vogël në shkollat e mesme profesionale, mund të më thonë që mungesa e orientimit në karrierë, në shkollën, në arsimin e mesëm të ulët, në arsimin, do të thonë nga klasa e parë deri në të nëntën, nuk ka orientim në karrierë që i promovon këto drejtime, por mendoj që duhet të përditësohen këto drejtime, për shkak që interesi i nxënësve nuk është më me çën teknik i postor. Nuk është më interesi sepse nuk e di ako atrakt të punës për një teknik postor. Po nuk ka, po ka drejtime telekomunikacion dhe shumë tjera që janë në fakt me një ndoshta kërkesë të lartë, por që duket se ka një lloj hezitimi. Po mendoj që promovimi duhet të bëhet në nivel nacional për këto drejtime që janë aktualisht në shkollat profesionale, por edhe duhet më shumë sensibilizim. Arbisa, jemi krejt në fund, disa rekomandime që sugjeron ju si institut, sigurisht në fund do të marrim edhe një përgjigje të...